kemi mbritur në ditën e premte. E kaluam edhe një javë, duke sikur këto javët po vrapojnë. Shumë shpejt më ka ikur mua personalisht kjo javë, nuk e di për juve, por do të paktën ta shijoni, të keni gjëra të mira për të bërë dhe po i afrohemi fundit të vitit. Po e mbyllim edhe 2022-shin. Tani, shpresoj të ketë qenë një vit i mirë. Është koha kur ne bëjmë atë përmbledhjen vjetore. Si shkoi? A realizuam ndonjë nga qëllimet që i vëmë në fillim vetes, në fillim të vitit, apo hiç gjë s'kemi bërë? Po, shumë gjëra kemi bërë. Çdo ditë ka qenë e jetuar dhe ka qenë një mundësi shumë e mirë. Ne bashk sot do të flasim për zanatet, po përpara saj patjetër do të sjellim receta shumë të shijshme, recetat e zonjës Vjollca, që sikur ti provonit do të mbesonit shumë me reagimet e mia sa herë i shoh aty përpara syve i kam edhe dua t'i futem me kokë pjatave të zonjës Vjollca. Ne ta shohim pak bashkë se çfarë do të bëj sot. Atëherë, cilat janë recetat, gjithashtu edhe temat. Receta e parë do të jetë puding me bukë dhe karamel. Receta e dytë do të jetë byrek role me patate, salçiçe dhe djath. Zanatet që i rezistojnë kohës. Tema e sotme do të flasim pikërisht për artin, si të realizojmë punime me dru, gozhda dhe gur. Janë tre personazhe ata të cilët do të jenë me ne. Tre artist, tre të rinj në mosh, të cilët pasionin e tyre e kanë kthyer në një formë burimi të ardhurash, ndoshta edhe burim kryesor. Është një pasion që nuk ka lidhje ndoshta me diplomën, nuk ka lidhje me arsimin e lartë, sepse shpeshherë ne fokusohemi tek të paturit një diplomë të mirë, po nga ana tjetër pasionet rezultojnë shumë herë më të mira, plotësuese edhe shpirtërisht përveç se ekonomikisht. Mirë, do të shkojmë tek zonja Vjollca, shkojmë në kuzhinë, nisim me recetat dhe zbulojmë se si do t'i realizojmë ato. Në këtë tigan, me që e ka menin ke karameli Katerina, në këtë tigan që do të atrazoj Katerina. Po jo, do të atrazosh jo me spatull, ja kështu. Po, do të hedhim 80 gram sheqer, edhe, më falni, edhe 3 luk gjele uj. Në regu, dhe onë thjesht do të atun të herë pas herë. Po, 2. 3. Rritë temperaturën aty ke, jo maksimum ke 9, ose vëri ke 9 sa të filloj të zjej. Pastaj e ul ke 7. Në rregull. Tani këtu vigjilente ti, ha? Po, po, po. Iku një përbërës, pra një përbërës me 4 përbërës, 4 për 5, 1, 2, 3, 4. Edhe aromatizusi dhe ne bëjmë një mbëlsir të shkëllqyër për të gjithë moshat në familje. Për Katerinën, për Vjollcën, për ndonjë më të madhe se Vjollca, për më të vogël se Katerina, për Deon, për të gjithë, një ëmbëlsirë që preferohet nga të tërë. Në pamje të parë, ti e përshqipin një krem karameli, ose të një budingu, po sigurisht që kur ta përmbysim në këtë tepsi, në këtë tepsi do të bëhet, aty do të derdhet karameli dhe do të shkërqyer. Me çfarë? Me bukët e ftohta, por është një kusht që buka do të jetë e bardhë. Sa? Nëse kemi ne një frangjoll, ato nuk janë më shumë se 300-330 gram. Një fet më pak se gjysma. Ja, buka. Na duhet 500 ml qumësh, si kur nxorra një broke, po. Ja, kjo është brokja. Kjo brokja deri këtu është me 500 ml qumësh granarola. Një produkt 100% italian, i cili jo vetëm është shumë i mirë. Kjo është shkum këtu lartë, ha? Nuk e di nëse është tek vija. Tek vija duhet ta kesh. Tek vija, ja. Sa ti bjerë shkumë dhe është përsëri ke vija. Është e dukshme, po. Kemi një lukë kafe ekstrakt vanilje, 4 kokra vezë dhe 125 gram sheqer. Me këto përbërës janë 4, si që thash, buka, qumshti,
veza dhe sheqeri, se i njëjti produkt është edhe ke karameli, dhe po edhe aromatizusin që është vanilja i bje 5. Nuk vënojmë fare, do të na vënoj vetëm këtu karameli, e rrisim njerë këtë këtu, okay. Edhe kur të filloj të zje e ulim. Tani qumshin do të hedhë ke buka. Dhe sa të bëjt karameli, qumshi, edhe buka, qumshi ta këtë zbutur bukën. Na duhet një pajisje që ne ta këthejmë në smoothie të gjithë këto përbërës. Pra këtu ndo të hedhë vezën. Shumë mirë, tek Nutribullet atëherë. Ja, shikon, na duhet edhe mund të bëhet edhe kemë madhi atje, ke kjo. Tek blenderi i madh. Po. Mund bëhet edhe aty? Edhe aty mund të punohet. Jani. Megjithatë, duke qenë se është një produkt në çmim shumë të mirë aktualisht, ne e përdorim që edhe ju ta shihni mënyrën e përdorimit. Sigurisht që nuk është se ka ndonjë gjë të madhe për të mësuar. Mjafton thjesht ta pulsoni, ta shtypni dhe ajo e kryen punën e saj. Zonja Vjollca, kjo filloi të zihej. Po ule. Kjo shtata dhe tani do të jesh shumë vigjilente se menjëherë ajo fillon edhe errësohet. Ëmbërsira do të piqet në banjomari. Banjomari për ndonjë adoleshente që s'ka filluar të mësoj të gatuaj, do të thotë që ne ta vendosim në një tepsi, që është në një sipërfaqe më të madhe se tepsia tjetër. Do vendosim këtë tepsin këtu dhe do ta mbushim deri mjegisht më pak me ujë të nxehtë. Do ta mbulojmë këtu me letër alumini fino dhe ta vendosim në furrë për një orë në temperaturën 180 gradë. Mm-hmm. Pastaj ta nxjerrim, ta lëmë që të vaket një çik. Dhe du t'a përmbysim në një pjatancë. Pastaj rezultatin, flasim. Komunikoj me dhe mënyrën se si të komunikoj me njëri tjetrin. Bravo, Katerina, ja kështë. E vetë me gjë që në avonon është kjo. Ta ledojmë një moment shpete shpete recetën. Ja, të edhe dhe sheqerin në këtu. Okej. Okay. 125 gram sheqer. Dhe me thënë aty janë vetëm vezët dhe sheqeri, ja? Vetëm vezët dhe sheqeri. Qumshi është ke buka. Në regull. Do t'i trazoj qik bashkë këto. Që ta kënë të qartë të gjithë atë që ka zënja për të të bërë? Kaj se ta trazoj pastaj për sëri. Sa mirë, trazojt në 3 sekonda veza aty. Atëherë bashkë lexojmë për bërësit që ju të keni listën. Nutribullet, fantastik nga interesante Albania. Me 900 watt fuqi, e keni të shkëlqyer si produkt. Unë ju lexoj tani për bërësit, atëherë 500 ml qumësht, vazhdojmë me buk të bardh, më mërmëndja diku të 130 gram, do shta është ajo? Po, aqësht. 4 vez, ju lutem shtojeni një gëtë vogël, 125 gram sheqer, një lukë kafe ekstrakt vanilje, dhe për karamelin na duen 80 gram sheqer dhe 3 lukë gjelle ujë. Pra duhet të shtoni 2 gëte kreceta, ju lutem, se është bërë nëzitim pësi, që t'jemi të sakt, pra 130 gram buk dhe 125 gram sheqer. Ky është totali, ka shpak për bërës, për një mbëlsirë që me siguri do t'a pëlqeni shumë. Këtu, fillon zverdet kjo tani, a? Është momenti që duhet të... Edhe fillon shumë shpet, sa fillon tani që trashet, konsistenca e ujit me sheqerin, është bërë një shërbet shumë ditës, për ndaj të mund shërbeti për baklava 6-7 minuta, po kaloj ke 8, ke 10, lese qëfar ledzoni, shkruani, ose shikoni 10 minuta, 15 minuta shërbet, vetëm qofë se ke hedhur uj më tepër. Në qofë se masat janë egzakte, absolutisht jo se... Pastaj kthehet në karamel. Ju prishet baklavaja. So, dhe atë që me zi e bën, po, pak të nun, me qëfar kam parë, do gëgja për kushtim, se vetë nuk është se kam hapur në njëherë petë për baklava, po do për kushtim, dhe të mos e bësh mirë shërbetin, gjëre fundit. I do për kushtim, do dhe thek, shqip, do lek, se kushton.
gjithçka kushton sepse është rritur sheqeri, është rritur gjalpi, janë rritur arat, janë rritur çdo gjitha. Ka ndryshuar. Prandaj që të bësh një ëmbëlsirë, mendohet, flas për baklavan, një ëmbëlsirë festive. Kështu që ta bësh se duhet, pra jo. Po, ta prish punën të shërbetit. Ah, mezi po e pres këtë fundin e vitit. Gjithmonë është periudha që unë shkel dietën me dy këmp. Po. Dhe nuk le. Se panetone ka filluar tani, ë? Qenet e tor filluan panetone në shtëpinë tonë. I pëlqej shumë, i kam shumë qef. Dhe baklavan me lo makaronat. Bëjmë dot ndonjëherë me lo makaronat? Apo duan shumë punë ato? Në fakt ato duan shumë kohë dhe nuk janë shumë mira, po kanë shumë punë, nuk për minutazhin që kemi ne. Po pra, se duhet të gjejmë edhe kështu të përshtatshme me kohën që ta sjellim dhe ta shihni. Jo çdo ëmbëlsirë mund të bëhet në televizion, se ka ëmbëlsira që duan 2-3 orë. Po pra, jo, e drejtë, e drejtë. Ne edhe kur i kemi bërë shërbetin, ke parë ndonjëherë shërbetin? Që se kemi shërbetosur dot ëmbëlsirën. Tani kujdes, shiko këtu nga kamera, më diqni? Filloi e verdha, e ulim temperaturën që mos na bëhet e zezë, se nuk po kaloi ajo masa nga karamel të errësohet shumë, atëherë në hidrohet. Ja, shiko. Të marrë një ngjyrë karamel të bukur. Këtë kemi në dorë ne. Sa që mos mburëm shumë, mos ta ngrej kokën. Ti zënë vjen sa vëmendjen. Sy të katërt. Ja, unë edhe ulem kom, them Zot më ndihmo, Zot më ndihmo edhe. Të dal tamam, po. Ja, shiko. Ngjyrën e ka shumë të bukur tani. Që të dalë një bëhet si mjalt. Tamam mjalt. Edhe pak. Pastaj do të hedhim direkt këtu në tepsi. Do të hedhim karamelin. Mirë është edhe këto anët të lyhen duke lëvizur tepsin. Edhe një sekund, dy sekunda. Ja. Jemi të gjithë jemi duke në zonën e rrezikut. Tamam se do futbolistat që do bëjnë një gol tani. O, oh, që jam knash, dje. Dje kam bërë tifozlik për Japonin, nuk i kisha menduar në njëherë. Që do bëja tifo për Japonin. Shumë deshje të bukra ishin. Shumë interesant. Sa urtri unë, sa nuk shoh futboll fare. Po kur vjen puna e rezultatit, dua që të filloj të fitoj Gjermania që s'ka. Më vjen keq o zonja Vjollca. Prandaj po riqo, shikon sa urtri unë. Tani karameli është shkëlqyshëm. Si është tamam atë ku duam. E fika. Okej. E hedhim në të gjithë sipërfaqen e tavës. E rotullojmë tavën kështu. Në pikon shpirti që është kjo këtu. Si do ja bëjmë? S'ke qa bëna asë gjë. Shumë bukur, ja ku e shohin edhe teleshikuesit, pra ka shumë ngjyrën, tani zonja Vjollca ja, në televizion. Ja, të ndimoj unë, ja shiko me njerë në grinë kjo, kështu që, kjo anë kështu së më, nejse, e vendosim këtu. Super, edhe e shohin edhe zonja. Tani edhe buka është zbutur. Edhe ato e fusim në blender? Mm, gjitha. Mm. Mirë që ka të lugëm forketa. Po. Urdhëro. Kemi dhe ekstraktin e vanilljes, ë? Po, pa tjetër, po do t'a edhim këtu kur të edhim bukën. Shumë mirë. Nuk të harë gjoka si ëmbëlsirë fare. As të bënë rëmuj fare. Po ju jap edhe numërin e telefonit për Nutribullet, nëse tani në këtë moment keni menduar e ditë çfarë ta porosisë të pasjellin edhe mua në shtëpi këtë Nutribullet, 069-944-24-25. Nëse doni mund të shkruani edhe në Instagram, interesante Elbenia. Dhe ky qënka krem karameli më i thjesht në botë. Pritë se s'kemi bërë. Që të të mbushet mëndja. Bë gati letrën fino? Po. Letra e pjekjes apo aluminit duket? Aluminit. Aluminit. Sepse e kemi në banjë mari, po. Këtu gota ka një shenjë që nuk duhet ta kalojmë atë shenjën. Më mirë kështu. Edhe i qikë më shumë, edhe pak. Bravo, mja.
kohë po ndalem pak tek Rodifino. Me qënë se zonja Vjolca po bën gati brumin, unë marrë vetëm pak sekonda për të falenderuar Finon edhe për t'i kujtuar të gjithë teleshikuesit tan për cilësin e këti produkti, arsyen për të buzqeshur në shtëpin tuaj, veçanërisht në kuzhinën tuaj. Nuk duhet të mungojnë produktet Finon nëse donin që t'jenë naturisht të pastra, cilësore, jetë gjatë dhe të mos mbledhin pa pastërti, baktere, ashtu si që është një nga produktet më të mira peceta e argjendit, por pa tjetër edhe sfungjerët klasifikohen ndër produktet shumë të mira. Qeset e mbeturinave më të forta nuk ka. Jo nga ato qeset që duke shkuar të koshi i mbeturinave, bie ndo një gjë rrugës, tak, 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 jo, ti mbilni, nuk ndodh kjo me Finon. Gjithashtu letra e pjekjes dhe letra aluminit, si dhe telefoni, pa tjetër janë produkte që nuk duhet i mungojnë shtëpis, për t'ju ndihmuar në procesin e gatimit. Si që është edhe rasti ynë, për shumbull, sot ne do të përdorim letrën aluminit. Ndryshe nuk do të bëhet mbëlsira aq e mirë. Ne shohim zonjën Vjolca si do ta bëj tani vazhdimin. Tani hodha dhe ekstraktin e vaniljes, e trazoj dhe po ju them diçka tjetër. Dikush nga ju për momentin se ka bler akoma dhe nuk e ka këtë pajisje, atëherë mund ta gridhe në grirsen e qepës, se kur ka diçka të lëngshme ajo bëhet smooth i vërtet, ose mund ta kaloj në një blender dore kështu. Po. Por në të dyja rastet, edhe kur e kalon ke ky blender i dorës, edhe ke grirsja e qepës, smoothie është 100%, atëre do të duhet që ta kulloj një qik në një sit. Në regull. Se mos kam betur në një copës. Nga veza, si do mos, nga veza. Se buka, po. Tani, kjo është gati për ta hedhur në tavë. Vëre tavën, ku dua shti, mund ta vësh dhe aty. Edhe këtu? Ok. Po. Do të më mbush është një Katerina. Mhm. Ujë të nxehtë, një broket madhe. Në rregull. E mbulojmë. Shkëlqimin nga jashtë, atë pjesën matë nga brënda. E mbulojmë mirë. E shikoni sa e thjeshtë që është? Me thjeshtë nuk ka ku shkonë. Pritja të ndosim këtë sa e mos na kryet. Shumë bukur. Fura që parangron temperaturën 180 gradë dhe tani hedhim ujin e nxehtë. Ja, kjo është pjekja në banjumari për ato çupat e vogla që duan të surprizojnë mamin. Ja, kaq. Tepsia i ka gati dy gisht më pak. Katerina tani drejtën furrë, mbas një ore, pa e parë fare më, ajo është bërë si një keki but fare, dhe thonë, dhe kur ta servirim, në pamje do ju duket vërtet si një krem karamele, po që është shkërqyrë. Tash, vetëm 130 gram buk. 130 gram është, nëse do tjetë buka e bardhë në feta, i bje, duke hequr, me gjitha të koret e bardha mund të lëmë, dy feta i gjysë. A, që duhet? Atë 50 gram është një fetë bukës, mund të marë bukë masive, po. Atëre, nga shto frangjohet, një fetë më pak se gjysma. Në regull. Atëherë, kjo ishte ëmbëlsira, ne shojmë edhe njëherë për mbajtje në recetës dhe më pas shkojmë në publicitet. Atëherë, përbërësit që do t'ju duhen, janë. I lexojmë pak. Faleminderit. Puding me bukë dhe karamel. 500 ml qumësht. 130 gram bukë të bardhë. Faleminderit. 4 vez, 125 gram sheqer, 1 lukafe ekstrakt vanilje. Dhe për karamelin ju duhen vetëm 80 gram sheqer dhe 3 luk gjele uj. Me këta përbërës e përgatisni një mbëlsirë shumë të thjeshtë, praktike. Kjo ishte receta e parë nga zonja Vjolca për sot në shije shtëpie. Në vazhdim do të cilim një tjetër recetë shumë të mirë. Një recet për nesër në mëgjes, ku nënat mos rinë të skuqin e të djegin e të pjekin, me një pecë sfoliat, dy, mund bërni sa të doni, një pako salqiche speciale, freskta, që fëmit në njeri marin, si shmangemi do të fëmive, i duan se zbën ato në frigorifer, do gjem një mënyrë edhe
një patate të madhe ose një patate, dy patate të vogla, të grirë në rende, edhe salqiqe të grira në rende. Më ndihni se është një recetë shumë interesante. Perfekt. Vetëm pas pak në Shi e Shtëpie vazhdoni që ndroni me ne një shkëputje e shkurtër publicitare vjen tani. Takohemi pas pak. Rikthehemi në Shi e Shtëpie, jemi me zonjën Violca, duke u bërë gati për një tjetër recetë shumë të mirë. Do të jetë me salçiçe speciale, me patate, me pecë sfoliat, pas ka dhe ca gjëra të tjera, ti shohim. Shiko, çka ka? Ka, un kam marrë një pako salçiçe speciale. Do filloj ta grinë rende, si që shikoni që kam mbushur tasin plot aty. Aha. Ja. Ta shohim pak edhe paketimin, ja ku është, salqiqe, pule, keni dhe salqiqe speciale, salqiqe pule, krem viqe, çfarë nuk gjeni në logon e Fix. Natyrisht edhe produktet të tjera, por ajo që i përshtatet më së miri recetës e sotme është pikërisht kjo, salqiqet Fix. Mund të bëni edhe mix, mund të keni salamra të ndryshëm. Edhe kur bëjmë ne qofte, nëse ne i përzjejmë pak mish të baktive të imta, mish disa loje, piqi, po, mund të vendosni dhe mish gici, ajo bëhet e shkëlqyeshme qoftja. Super e mirë. Për të gjithë ata që duan të përzjejnë edhe lojet e salqiqeve, mund të bëni edhe në këtë rast, edhe në këtë recet. Ja. Në rende që tjetë e imë, të? Po, dhe gjatë kohës që ju e grini në rende, lëkura largohet vetë. Është edhe akoma më e shëndetshme. Këtu tani brenda do të hedh siç thash, një patate të madhe, madhe, mbi mesatare. Po. Ose është një patate gjysë kile, jo. Aq ke 150 gram patate. Do hedh edhe 150 gram djath që shkrim. Ja patate, ne kam grirë në rende, një soj si produktin e Fixit. Nuk ka nevoj të agatuajmë për para? Jo, jo, fare. A e dorin temperaturë në furë 30 minuta, kështu që për 30 minuta ajo gatuhet. Do të hedhë edhe djathin. Shumë, shumë mirë. Atëherë, pas pak do t'ju tregoj edhe recetën, sa i përket për mbajtjes së saj, që ju të shënoni për bërësit që do t'ju duhen, por është nga recetat praktike, që me siguri, mamat, gjyshet, duan t'ja përgatisin dhe gjithë. Dhe dy produkte kam për të vendosur, një lukë majonez, pra patate, salqiqet speciale të grira, djathin, një lukë majonez, do të vendosë edhe rozmarin të freskët të grirë shumë imët. Rozmarina me pataten ju e dini shumë mirë që shkon shkëlqyshëm. Të gjithë këto përbërës do t'i përzjej bashk në një tas dhe do të mbush shpejtën që mund t'i japin formën që dëshëroni. Mund t'a bëni vetëm në një role të madhe, mund t'i bëni disa role më të vogla ose të mesme, mund t'i bëni tre këndësha, mund t'i bëni si ravioli, rëmbullake apo katrore. Varet shia se si e keni ju dhe dëshiren, s'ka rëndë si forma, shia absolutisht nuk ndryshon në secilën prej tyre. Perfekt. Në fund fare, do të luajmë petën vetëm me pak të verdh veze. Kaq na duhet? Kaq është, kjo është mbushja. Tani ta trazoj mirë këtë që të hy majoneza tek të gjithë, një lugë e bën mjaftueshëm punën. Që ta lidh pak. Ne bashkë lexojmë përbërësit e recetës apo zonja Violca ta përgatis të gjithë masën dhe të vazhdojmë pas me punën për byrekun role me patate, salqiqe dhe djath. Përbërësit janë një petë sfoliat, 200 gram salqiqe Fix, 150 gram djath guda, 150 gram patate që gjithashtu do t'jetë e kaluar në rende, një lukë gjelle majdanoz, por mund tjetë rozmarin, si kjo që po përdorim ne, dhe një të verdh veze në fund në duhet për lyërje. Okej, këta janë përbërësit, pak gjyra në duhen, që ta realizojmë së recet. Duk e shtuar edhe letrën e pjekjes, a? Po, edhe për tavolinën e vitit ri, duhet një qik petë. Unë për vetë e sri do të papet, këshu që... Katerina, më thua e ti si e do role, a i do të trekën qatë vejgjëll, si ti duash që ti bëjun?
Ti vetëm hap gojën. Ti bëjmë role. Po nuk e di tani për madhësinë si qysh tek bëhet. Po, role i bëjmë. Si të duash ti. Tash mos këtë dojë në një shkallë vështërësie më tepër, për për shkja më e lejtë. Jo, mi e në më kështu mesatare, në mos e letë. Ja, ku jemi. Zonja Vjolca, po lexoja, se ti ke qenë në zysh muzike dhe je shumë herë më sakt te këto termat. Oktav quhet apo jo? Oktav është, fillon, një oktav, fillon me do, mbaron me do. Okej. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Pastaj shkon në më lartë? Mi disë këtëre oktavave, janë ke piano, janë disa këshu tastira të zi. Po. Kur në gjitemi, të gjithë të tastirët, se cilën për e këtyre e risin gjysëm toni. Do me thënë është djezis. Nëse ullet, është bemol. Të tjera të them këtë zyra. Kurioziteti është kë, që në fakt një riu, maksimumin e oktavave e ka tre. Po. Që arrinë. Nërsa Mariah Carey, që është një nga artistet globalisht të njohura dhe që fiton miliona dolar çdo 10 orë me këngën e saj të famshme të Krishtlindjeve, arrin deri në 5 oktava. Është e rrallë. Është ajo. Do mund ta kaluar edhe 4. Që unë se kap dot normalisht. Mirë po, pas ka një krijes në botë që na e kalon jo vetëm neve, jo vetëm Mariah Carey, po kujdo që janë Lakurishët e natës, ata kapin 7 oktava. Thashtë të dhe gjenit, dojë të bëja njërë kështu. Qëknaqët me këtë këngë, do me thënë, kërë të publikuar kjo këngë, ju se keni të gjuar ka i shpesh. Katerina, o zënja Vjolca. Ani me thënë drejtën role. Si bëjmë dot? E kam shkrujt role, po do të bëjtë rëkënqë. Po mirë, ashtu e bëjmë. Kështu që, sepse do thonë, Rolena ka prur zonja Vjolca, kështu që... A, mirë, që t'ja bëjmë qikë më ndryshë. Jo, duke me nduar që jemi afer vitit ri, them që është më e favorshme kjo. Një lukë, gjusëm lukë e dojë. A, dojë që rolonë, dojë palosë është kështu. Unë e kam dhënë role, po... Ato që po më shofin, su i trekon që ati, do t'a ndryshojnë. Ndryshojnë. Kur ta lexojmë, do ta lexojmë. Më thon mua këto. Pse nuk na jep ti recetat ne për një javë? Për një javë, ju vetëm më thoni produktin se çfarë doni them për një javë. Do dal më këtë. Sepse recetën un e kam vendosur fjala vjen. Do bëj një produkt, kungull. Deri 11 natës them kungullin ta bëj kështu. 11 natës duke parë shof në gjë tjetër jo që më ndryshoj, kështu që ndrohet. Në këtë pikë nuk kam besë fe. Zonja Vjolca, për ëmbëlsirën duhet bëj ndonjë gjë? Absolutisht, do hapësh furrën mbas një ore. Okej. Ajo është graduar një orë dhe do të thonë do një orë. Nuk dhe edhe furra fiket vet. Dhe je okay. Bërek pra tre këndësh, jo me këtë emër, me patate, salqiche dhe djathë është receta, ju mund t'jep një formën që të shironi pa tjetër, po kjo është një ide. Role kemi bërë dhe juve shifni një role tjetër dhe s'kas një, më duke sikur do të duke tavolina shumë e varëfër, po. Po fundja edhe, si që te zonja Vjolca, mirë, interesantë është, mund t'jetë edhe si për në fund vitë, kështu që... Po pra. Një ide e bukur për në mesin e tryezës. Me pak të verdh veze, a? Po. Me më këtë këndin. Ku do të pothitan? Shtim, këto se kemi ndorë vetë. Ta mbarëm një petë, se petën tjetër e bëjmë pasaj dhe duke qënë. Shumë, shumë mirë. Ne sot do të ndalemi në zanate në orën e dytë programit, në të rinjë të cilët kanë pasione dhe këtu në shi e shtëpije fëmijët, të rinjë, njerës që janë të zakonshëm, që nuk futen në kategorinë VIP,
nëse mund ta them kështu, por janë shumë herë ndoshta edhe më special. Do të jenë prezent herë pas here në shije shtëpisë, një nga gjërat që ne preferojmë shumë. Të sjellim edhe histori shumë të bukur, frymëzuese, dhe nëse ju keni një histori shumë të bukur të jetës tuaj, mund të na shkruani në Instagramin ton dhe patjetër do të komunikojmë. Sot do të ndalemi tek zanate, personazhe të cilët në rrjetet sociale kanë marrë vëmendje edhe gjatë ditëve të fundit, të rinj që pasionin nuk e lën më njan, po nga ana tjetër nuk pyesin për diplomën, atë që shumica duan, por i kanë vënduar në punë dhe kanë bërë art. Dhe ndonjëherë ai vlerësohet më shumë, po sa vlerësohet do ta diskutojmë me ta. Do ta shohim. Zonja Vilsa ka bërë gati 3 këndshat e parë dhe tani besoj do t'i mbylli mirë e mirë që mos na dalë mbushja. I fiksojmë këtu me një qik pirun. Sa të riun të apres, është si ato lajmet e fundit që aktualitet. Tak. Jakub, i pari i vendos. Ajo patatja brënda, i jep një shije të papar. Por magjinë e ti e bën edhe fix, unë duha të shkoj pak të kësporta. Po pra se është kombinimi me fixin, e kombinon shkëqyshëm. Se i përket këti produkti, më sakt këti emri, shia e familjes të ndryshë, apo si që kanë edhe në spotin e tyre, si kur ta dinit me sa dashuri për kushtim, me kujdes, bëhen produktet fix, është një gam e gjërë. Një gamë e gjërë që ju mund të zgjidhni mes proshutave, mes salqiqeve, mes krudove, mes sujukut, apo nuk e di çfarë tjetër mund të zgjedhun këtu, versioni i that, kabanos, janë të gjitha të shkëlqyera, si që moti një nga produktet shumë të dashura, shumë të pëlqyera në fix. Keni jashtëzakonisht shumë lloje, të gjitha të mira, të freskëta, për këtë mos keni dyshim, sepse kompania Fix, kompania e përpunimit të mishit në Shqipëri, ndër më dinjitozet për punën e saj, kujdeset shumë që nga lënda e parë deri në momentin kur ju e keni në markete, madje dhe në gjurmimin e produktit atje, në pikat e shitjes, për të qenë cilësor, brenda datës, brenda afateve, dhe ju ta merrni të freskët dhe në kushtet e ruajtura ashtu siç ato e meritojnë, ashtu siç duhet. Secila me një shije të shkëlqyer, kjo edhe në varësi të erëzave me të cilat përpunohet produkti, do t'a pëlqeni cilin do që të zgjidhni. Ky është Fix, kjo është shija e familjes. Ja, ku jam afër zonjës Vjollca që ti mbyllim edhe të fundit. Mund të fillosh punën ti. Të ndonimoj, çfarë të bëj? Të lyje me vezë. E, kuptova. Gati. Lyje ato të dyja një. Këto këtu? Po, që të vazhdoj t'i vendosëm të tjerat. Se, ma tha të hënë, s'pas këndë një punë për të bërë. Kush tha? Te regjia. No, s'pas këndë një punë për të bërë, më thamë, për të pyet onë. Ja, pra kështu me stil, si më kujton ti më nëjë gjë dhe ato ta kanë kujtuar. Ja, që punoj edhe unë. Nuk rikot. O, këta. Shkëllqyëshëm. Roleja besoj s'kisha asin përshërsi, e shtronë në mes, lyen anat me një qik vezë ose dhe me uj, e bën role, fikson skajet, dhe pastaj një lyrje sipër, edhe si që kemi bërë dhe her tjetër. Po, me që pas që kohën kishim pak, ta shajde mobilizohë vjolësa, se mbushet një pjatë, vendoset në tavolinë, dhe se cili, as ma prevet madhe, se ju nuk e dini që bëhet këtu, si që bëhet dje me atë, ju mu ma prevet madhe, asaj më të madhe, mua më të vogël, jemi okej. Me vizore i kënë rra. Sot, kështu që... Ja. Këtu të është ngrotë dhe me njëherë brumi lëshohet, edhe pse unë mundova që ta ruaj brumin në maksimum të me qëndroj qik i fort. Okej, këto si kur janë gati në regullin? Gati janë shumë. Të lumëshin ato doçkat e bukre. Faleminderit shumë. Zemë Vilca, në delë kjo thua e verda? Po delë. Po s'doli do të projë.
Ja dhe pak këtu. Ja dhe këtu. Ja dhe kjo e fundit. I kam mbushur çik shumë, po mund të mbushni edhe më pak. Dhe fundit kam betur. Furan temperaturën mund të avem dhe 200 grad, por 180 grad. 180 grad që të piqen mirë. Brënda duhet pjekur patatja, kështu që për 30 minuta, sa do rinë këto 25-30 minuta, patatja është bërë pure. Së është grirë në rende. Fikse dhe veza. Thashe do të proj, edhe për dy katë. Fiks doli. Më mirë kështu. Sure. E vendosim në furë. Tani, sa të mbaroj emisionin, do bëj dhe këtë tjetërën. Kemi dhe një pet tjetër, që të mbushet pjatanë sa të dëmë. Ja, ku e kemi pra byrek tre këndësh me patate, salqiqe dhe djathë. Dhe kemi mbritur në fund edhe për sot. E mbyllim javën. Një javë bukur, me receta shumë të mira. Uroj shumë që t'i keni shijuar të gjitha dhe t'i keni provuar në shtëpit tuaj. Aja ku e keni dhe informacionin për rrjetet sociale dhe për, natyrisht, YouTube-in, kanali zyrtar i televizionit Klan, ku ju mund të klikoni dhe të gjeni edhe tër programin. Zonja Vjollca, përshëndetemi tani. Një fundjavë të këndshme, ju uroj shëndet dhe miru pafshim ditë në hënë. Shihemi të hënën, faleminderit, shihemi të hënën për sëri me zonjën Vjollca në shije shtëpie. Tani shkojmë në publicitet, takohemi pas pak për orën e dytë të programit me të ftuar shumë interesant. Jemi rikthyer në shije shtëpie, studioja është plot, jo vetëm me njerëz të bukur, por edhe me punime shumë të bukura prej tyre, artistë dhe nëse do t'i njohim, më shumë, më gjërë, ashtu siç do të bëjmë bashkë, do të shohim se vërtet drejtimi që ata kanë zgjedhur sa i përket arsimit, pra të zgjedhurit një diplomë për të qenë, le të themi, me arsim të lartë, të përgatitur, nuk ka lidhje fare me pasionin nga ana tjetër. Duket që zanatet janë profesionet e së ardhmes, ata që kanë, le të themi, talent për të bërë punime, kështu të realizuara mishtrisht siç e kemi ne sot në studio, do pasojnë dhe do jenë profesionet që do i ndjekin. Më saktë apo më thjesht zanatet nuk kanë kohë. Nuk kanë kohë, pa diskutim. Nuk mundi ndash të së shkuar, apo në të ardhmen do jenë më, do duket sikur vazhdon njësoj. Pavarësisht ndoshta botës moderne që ne jetojmë, ato kanë një rëndësi dhe ndoshta vinë në një formë ndryshe për të qenë akoma më të përshtatshme. Sa mirë ato që kanë mundësi ta zbulojnë talentin që kanë, si për shembull Raymona, që na ka sjell sot në studio, shishe atlete të zbukuruara me gur, ne do kemi mundësim për të parë dhe si realizohen më me detaj. Gjithashtu është edhe Trifoni. Trifoni realizon punime me gozhda, si që janë të vendosra në ansore. Aha. Po ashtu dhe Geri. Geri zakonisht bën punime me dru, nga më të ndryshme, qoftë tavolina, kemi atë tabelin e shahut, por jo vetëm. Gjithçka që aty ja shesyri ja bën dora. Faleminderit shumë dhe mirë se erdhët. Mirë se erdhët në programin Shije Shtëpie. Do ta nis pak me vajzën, ëh, me të rrezikoj. Faleminderit. Atë Raymona ka lindur në Firenze, jam e saktë? Po, po. Kur ke ardhur në Shqipëri? Kam ardhur shumë e vogël, kam jetuar shumë pak në Itali, kam pasur prindrit që jetonin aty. Jam rritur në Tiranë. Aktualisht jam në vitin e 5 studimeve për planifikim urban. Aha. Dega s'ka lidhje fare me pasionin tim. Përpiqem shumë t'i menaxhoj dhe t'i mbaj të dyja njëkohësisht. Po. Në një herë kur lodhem, dua të lej njërën, s'më lejnë puna që ta lej. Është ajo që më motivon. Njerëzit kërkojnë pafund punën time, sepse gjërat e veçanta kërkohen. Dhe sidomos kur bën diçka me pasion, akoma është një shtysë më e madhe që ti ta vazhdosh atë pasionin mos ta lësh. Janë gjëra që të tërheqin vëmendje, në fakt një element kryesor është gurët me shkëlqim, nëse mund ta themi kështu, që ti i vendos aty ku mendon se shkon dhe përshtatet më tepër. Si ka nisur? Cila ishte prova e parë? Prova e parë ka qenë me një shishe, shisha alkooli. Kisha parë dhe kisha disa kohë që mendoja që ta bëja, me thënë drejtën faqen e kisha nisur me produkte tjera dhurata kryesisht për vajza. Kisha bërë një postim dhe prisja që nëse do kërkonte ndonjë klient do realizoja, po nuk e kisha marrë mundimin se më duke pak gjë e vështirë. Një shishe që ta bësh do më shumë se një ditë kohë që ta realizosh, kështu që relativisht të ha shumë kohë.
Filova, doli diçka shumë e bukur që më pëlqeu, dhe pastaj kërkesat vazhduan dhe këto gurët, jo vetëm të shishet, po të atletet, të arusha me gurë, korniza, çfarë do lloj gjë që mund të ta presim mendja e personalizoj me gurë. Ama shishja e parë, se ishte, le të themi, ai hapi i parë, bëre për qefin tënd apo jo, ta provuar? Jo, shishja e parë ka qenë porosi. Ishte porosi. Porosi. Edhe më ka marrë normalisht më shumë kohë. Se sa shqipet e tjera, sepse edhe kujdesi dhe frika mos gaboja, është ajo që nuk duat ta zhgënjej klientin. Ka qenë një porosi që ishte një shishe me gurt bardh, doli shumë e bukur, dhe kështu vazhdoi pastaj, një porosi pasuan njëra tjetrën. Sa qef. Në këtë rast, për shembull, ke përdorur një metal konik, le të themi, që është gjambash, spikes që në anglisht. Janë këto më të preferuarat? Këto janë ndër më të kërkuarat. Prandaj e kam sjell, sepse janë shumë figurante live, pëlqen shumë nga klientët, përdoren shumë dhe si dhuratë për djent. Unë kisha këtë boshllikun që kisha dhurata për vajza pa fund në faqen time, por nuk kisha dhurata për djent. Kështu që më duhet diçka pak ta balancuar. Më maskullore që ta balancoja dhe ta mbushja atë boshllikun klientelës. Mërmëndja e marim për një pra event. Për një event, për një qindje. Edhe vetë pia, për shumë që ke zgjedhur ti, është ndërpjet që bjenë në sy. Që e marim për të rënë në sy, se për të është një emër i njohur, por duke e dekoruar në këtë formë, shkalla e të rënit në sy. Shkalla shumë lartë. Doja të thoja këtë që diçka që më ka pëlqyer shumë tek këto shishet e personalizuara është se në rast të ditëlindjesh ose në rast të fejesash, martesash, gvendin inicialet e tyre të shiftet. Në këtë rast, jo, mund të shkruaj një inicial të vogël të fjongoja, por gvendin inicialet në shumicën e shisheve dhe mbetet një kujtim shumë i bukur. Nuk i marrin shishet për t'i pirë, i marrin që ose bëjnë një shpitëre, që ose ka një fejes, martes, imbarsi, e lejnë aty inicial dhe ngellet kujtim. Mund të shojmë edhe njëherë, ju lutëm planin e mbulimit që të jedhim një sy edhe ne këtu, teksa teleshikuesit e kanë parë, ishte një shishe, ja, për shumbull, kjo është me perla, kjo është versioni që kemi këtu, shumë e bukur. Ishte edhe një me gur, në mos gaboj, që edhe ajo duhet ishte e veçant, me gura të... A, kjo nga moment punë, rëmuja. Dalin vërtet interesante, pra bien vërtet në sy. Po. Është dhurat speciale. Kam edhe një tjetër sikur pash, ja kjo. Kjo ishte shumë e bukur. Po. Me gur. Këtë shishën e kam bërë për një klient që është si thua i adiktuar, është merr tërkohë shishet personalizuara për çdo lloj rasti. Ai ka bërë me emrat e fëmijëve, ka bërë për biznesin këtë rast, me logon e Bitcoin. Mund të gvendim të qërë dëlloj gjë që... Në këtë rast, për shumë është logoja e Bitcoin, nuk është se ti ke patur një figurë në pjesën e poshtme që të ka orientuar? Jo, normalisht, unë për logo që janë më të vështira dhe më të veçanta, kam disa figura që në gjitha në shishe dhe punoj si për atyre, po. Sa e bukur dilka. Nuk e di nëse kam edhe në një tjetër që ti hedhim një sy edhe një shishe tjetër. Ja, dhe kjo me inicialet. Bra në rast. Ja, këto janë për qiftet. Për qiftet, po. Super bukur. Tani, unë duat më ndimosh pak, të kupojmë pak më shumë dhe procesin e punës. Tani, unë kam marrë një arush. Këto të them drejtë, u bë shumë kohë që e kam nisur, po do aq shumë punë sa që nuk kam arritur. Po, do të shka përfunduar ai. Po, jeni bërë ju mbar tani që nuk ka. Ti kthehesh edhe një herë pjerë punës. Atëherë, ky është një nga ngjitësat që unë përdor. Është ngjitës shumë i fortë. Do me thënë këto gurat kur ngjiten, nuk ka shanse që të bjenë më. Dhe edhe tani duket shumë e bukur se krijohet gjithë kjo shtresa me gurë të shndritshëm. Po, tani, fillojmë duke ngjitur me shirita. Kjo puna është pak nga pak, kështu që nuk është se... Ua, çfarë durimi. Se janë dhe gurë të vegjël dhe... Po, dhe kjo është një ndër mjetet që përdor unë për t'i ngjitur gurat. Po është ka një lloj silikoni, mos gaboj, që e kap gurin direkt. E qartë, po, që mos Por nuk e ngjit, po. Dhe pastaj fillon puna një nga një. Kjo që imaginoni vetë... Sa po të duhet, Rimona, për ta... Thej që e ke njësër këtë ka parë, muaj që ka njësër dhe nuk po arri do të që ta përfundoj. Nuk mund ta bësh kështu me hile që ti zgjedhësh gurët pak më të mëdhej? Nuk del puna që bukur, është i bëjit e vetës. Në fund ditës është puna e bukur që bëri
klientët që të rikthehen. Kështu që është e kotë, unë gjithmonë gjej gjëra më të vështira, sfida më të reja, sepse dua që të ketë duk ajo puna ime. Kam përshtimin tim e nivelin e durimit, duhet jesh e papar. Po, po, jam trajnuar mirë, do me të për çdo lloj situate. Se duhet të durosh gjatë të bësh me shumë përpikmëri këtë punë. Po. Sepse dashka shumë për kushtim. Unë nuk e quaj antistres, nga regjia më thonë, duhet jetë antistres, mua personalisht më streson, është me njerëz, prandaj, jo të gjithë njerëzit i kanë prirjet të zanate, të gjërat handmade. Exact, është talent ka jo. Njerëz që në base e kanë antistres shkruajnë kompjuter, unë po të shoh një kompjuter, stresohem, kështu që dua gjërat tila, që të merem, ose gjëra krijuese, që edhe kur shpëtoj, si thuash nga këto gjërat, më punon truri që të kryej diçka të re, është një hobi që kur fitoj lek nga kjo nuk është se më bën, nuk më jep të njëjtën satisfaksion që mund të më japi puna që bëj ose kur shoh klientët që kënaqen. Dhe si doja bësh pastaj për të menaxhuar të dyja profesionin që nuk ka lidhje? Profesionin. Tani kam të shumë ambicie nga pjesa e karrierës, kështu që nuk është se do e lej pas profesionit dhe do vazhdoj me këtë. Shpresoj që të zgjerohem pak në staf edhe pse është e vështirë, sepse nuk ka shumë njerëz që mund t'i bëjnë këto gjëra. E kuptova. Edhe në qovë se ti do t'i paguash, është qështja durimit. Mund të rinë gjysëmore, ta bëjnë këtë punën tonë. Por nuk e bëjnë një sojësi ty me merakun tënë. Nuk e bëjnë me merakun tënë, lodhe, nuk e të shojnë deri në fundë, sepse është diçka që nuk është për gjithë, mendoj unë. Kuptoj. Jo të gjithë njerëzit kanë qef merren me gjëra handmade. Kështu që është shumë e vështirë ti. Është prirje ajo. Është prirje. Është prirje, sado që ti ta të mundohesh ta mësosh dikë që ta bëj si ty, ashtu siç e bën ti, nuk mund ta bëj. Do gjesh diçka që të veçantë apo që ti realizon dhe i krijon. Kam dhe çunat sot edhe dy artistë të tjerë fantastik, të cilët edhe në rrjetet sociale janë duke marrë shumë vëmendje gjatë këtyre ditëve, por unë dua të ndalem tek punimet dhe te historitë tuaja për t'ju njohur ca më shumë. Do ta nis me Trifonin, i cili është vetëm 22 vjeç, nga Vlora, por studion në Tiranë në juridik, Fakulteti i Drejtësisë. Jam në master për juridik. Master, çfarë masteri ke zgjedhur? Jam në master shkencor për juridik. Për? Penale, publike? Penale? Po. Marrë. Atërinë gjithmonë interesuar për ata që studiojnë për juridikë, se kam varuar vetë. Do atë për kuriozitet, dhe pastaj filloj edhe gjatë publiciteti për cili është pedagogu. Ah, këtë pedagogu nuk ka qenë mirë. Bisha ka, jo, nuk jam ashtë i kejshem. Pak. U kam qenë studenti mirë, sori kështë, s'kam patur probleme me pedagogët. Jo, edhe unë shumë mirë kam qenë, po ishi natyra e tyre që nuk më ngjiste në njërë. Jo, kam vërejtit e mija për ta. Me gjitha të, punimet e tua nuk kanë lidhje fare me drejtimin që të kezë. Po, shumë e vërtet. Si ka nisur pasioni ytë, më të rego shkurtimisht për para se të shkojmë në publicitet. Kur nisi, kur mendove që me di çfarë do ta marrë seriozisht dhe do i jap kohën time kësaj pune? Ka qenë viti 2017, para 5 vitesh, kam qenë në vitë të tretë në gjimnaz. Unë kam qenë pjesë e një kishe, ku shkoja aty për ditë, edhe ata morën një nisëm për të kriju një panajir në Durrës, edhe ka qenë dita botërore që mund të ndihmonim personat në nevojë? Personat në nevojë, po. Më specifikisht shtëpinë e fëmijëve. Edhe ka qenë pikërisht kjo piknisja, do me thënë, ku një mikesha ime skoceze që ka jetu në Amerikë, më njohu me këtë lloj arti, do me thënë, me string art. String art është lloj arti që unë përdor projekte me gosht edhe me pe. Ajo më ka mësu këtë lloj arti, zanafillën që prej fillimit, deri sa kemi nis nga projektet më të vogla, e duke qud në projektet më të mëdha, ku do në për botë. Sa punimet e tua janë shpërndarë në përbot? Po, kudo, në Spanjë, në Belgjikë, në Hollandë, në Gjermani, në Suedi, vjetë kam njës një tre në Angli. Që pa kërkojnë kryesisht? Përgjithsisht kërkojnë logo, më të logot e bizneseve më shumë. Po ajo që më karakterizon më shumë edhe qëfar aty e gjej veten, kur një klient më thotë, Trifon, kam këtë faqe muri, kam këtë faqe në dhomës këtu, duaj që të më
dizenjosh diçka, të më rregullosh diçka, po ta lut ty në dorë, thjesht dua diçka klasike të bukur. Edhe gjithmonë i jap ato idetë mia te kush lloj arti është, te arti modern, te arti klasik, te arti abstrakt. Edhe pasi i jap idet, pasi vendosim se çfarë vendos klienti i vazhdon punën. Un vazhdoj punën. Faqe muri do të thotë punimet e tua mund të bëhen edhe në mur, nuk është të thënë. Po, mund të bëhen edhe në një sipërfaqe. Un kam projektet e mia që i kam, projektin më kam 3 metra me 2. Komplet sa një faqe muri. Edhe... Duhet ishi prirur për piktur. Po, sepse unë po e studioja ndërkohë, që ty të duhet që ato vijat e pikturës jenë edhe gozhdët në të drejtimë, sepse ti ndjek drejtimin e gozhdës. Kjo është një bazë me lamine, nuk e dini që se mund të kapi kamera dhe nga afër, sepse shumë klient më pyet se si punohet, cili është materiali, cili janë produktet. Kjo është një bazë melamine, ka cilën nuk i kam vënë edhe korniz që ta shikojmë edhe nëpër kamera. Është një material melamine ku punohet e gjithë skica. Punohet, mund të jetë krijimtaria e imja ose mund të jetë shablon, një foto që klienti më thotë dua këtë. Saktësisht. Edhe skicohet në lapse gjithë mbi sipërfaqen e melaminës. Pastaj në bazë të skicës që unë bëj ngul gozhdët, pastaj vazhdon punën me pe. Po, fillimisht e kam i kam bërë me vizore, me pika çdo 1 cm. Po sa kalon koha do më thon tani jam bërë edhe më atë më shumë syri edhe çdo gjë tani e kam bërë me. Po patjetër mund ta marrim edhe më para. Më mirë teleshikuesit. Është shumë e bukur. Është e punu në bazë të skicës, është e punu me gozhdë, e lyej pasaj komplet me boj edhe me lak, kundra ndryshkes. Për një afat gjatë më të lartë. Sa ditë të merë për të punuar, sa kohë të duhet? Ky projekt, me këtë përmasë, kjo është përmasa me vogël që mund të bëjë, se përgjithisht punoj me dimensionet më dhamë, aty e gjej veten. Edhe sekreti kësaj pune është që sa më i madhë, aq më i bukur. Edhe... Sa paka shumë të ka mërë? Paka shumë, kjo vete të 3 ditë. 3 ditë. 3 ditë po të punosh... Pa pushim. 8-9 orë në ditë. Në mënyrë intensive, pa. Në mënyrë intensive. Dhe pasi e lyej komplet, e lën një ca orë që të thajet, pasaj filloj punën time me pen në një mënyrë. Kam edhe një monster këtu. Ky është peri që unë përdor. Akvel. Është një nga materialet më të mirë dhe rezistent i fort. Është edhe gjithashtu edhe me shkëlqim. Një nga materialet më të mirë. Po, se po e shonë, faktia, kjo bëjshelja roza ka një loj reflekti. Po, ka një loj shkëllqimi. Po, jo, nuk është laku. Laku thjesht luen gozhdët edhe materialin poshtë, që mos ndryshket pjesa e gozhdëve me kalimin e viteve. Po, që i gjithë kjo është materiali i fieve që unë përdojnë. Nuk ka asë edhe një gjështet, gjithë shka është... është shumë jashtë falem dhe gjitha kjo është një nga që ke nisur që nga shumë interesante. Po, këtë në fakt e nisa për në dhomën ti me dhjumë dhe më pëlqen dhe a i shumë, kisha shumë kodë me thënë që... Jo të jasë për pasionin, se këtë në regull, për pasionin për, më thënë, të gjithë këto punime, ty të ka nisur nga një arsye shumë e bukur. Më ka nisur nga një arsye, po, më ka nisur nga një arsye, do me thëni që nuk e mendoja kur që mund ta gjeja veten këtu edhe ta ktheja në një biznes. Nuk e kisha mendu kur, pasi kam qënë një student shumë i mirë në shkollë edhe gjithë objektiva, fokusi ka qënë të shkolla. Edhe këtë thjeshtë në kontime të lirë, në kontime të lirë, i përkushtë e shaksaj. Po pastaj, pas panajireve që bëm, pas panajireve që bëm me kishën, e lashtë për ca ko, edhe në gjimnazin ku isha, u bë një, si mund të them, një tip konkursi, po, që gjithë artistat e gjimnazit do me krim të atyre do konkuronin për të marrë një certifikat ose diçka simbolike të vogël. Edhe ajo ishte nisma ime e parë që përtej kishës ku isha
ishte iniciativa ime parë për të kriju diçka vet. Ka qenë portreti i Skënderbeut bashkangjitur me flamurin shqiptar. E kemi edhe të postimet në Instagram. Mund të di një arsye pse u vendose u lidhe me kishën? Kishe një çështje tënde apo besimi? Jo, thjesht koja e kam nisur thjesht pasi një shoku im i ngushtë shkonte aty sepse ai beson, do me thënë, e thjesht e kam njës veja me atë, më thënë. Pasi ndihesha mirë aty, qoftë edhe nga njerëzit që më rrethonin, ndihesha mirë, në fakt, është diçka me të vërtet ka dhe një lloj paqe, më ka dhe një paqe, qetësi, edhe është me të vërtet diçka që ja vlen, edhe nuk edhe tani gjatë ka vajti një periudhë goxha e gjatë që jam shkëput, po që them të rikthem sepse është gjen atë paqen, atë qetësinë. Mendoj të rikthesh kishës? Po mendoj të rikthem në kohën time të lirë, edhe pse të shkoj aty të ti kushtoj pak kohë kishës aty të dëgjoj predikimet edhe. Kuptoj. Eta. Mirë, do të bëjmë një publicitet të shkurtër. Okej, okay, edhe rikthemi. Edhe kur të kthehemi do të kryes edhe për juridikun, nga ana tjetër gjithashtu do të ndalemi pak me Gerin, i cili bën punime të jashtëzakonshme me dru. Ju keni parë pak deri më tani, por më gjatë do të flasim me të. Publicitet, takohemi pas pak. Rikthehemi, jemi duke njohur artistët që kemi ftuar sot në studio. Do të mbetem edhe tek pyetja e fundit në lidhje me Trifonin. Juridikun si përfundim e shikon si një gjë që do të ndihmojë në të ardhmen dhe do fokusohesh më shumë aty, apo është pasioni ai që do të mbizotrojë? Diploma nuk do të ketë atë vlerën e pasionit, edhe ndoshta mund të jetë edhe më fitim prurse, këtë nuk e di, do ma thuash ti. Okej. Për kushtim shumë të madh po i jap edhe normalisht edhe shkollës, universitetit, sepse gjithmonë personi duhet ta ketë një mundësi të dytë në jetë. Edhe që po nuk u plotësoa të njëra të plotësoj të tjetra, do me thënë. Edhe po mendoj që para ti marrë të dyja, do me thënë. Të gjesh kohën e lirë. Të gjesh kohën edhe për string artin, sepse është një mundësi shumë e mirë për pasi gjej dhe veten aty, po edhe sidomos edhe nxjerr të ardhurat për veten, edhe një mundësi shumë e mirë për mua që të kënaqem me veten, të ndihem mirë me veten time për krijimtarinë që unë bëj. Edhe stringarti gjithmonë do t'i jap kohën time të lirë për kushtimin tim. Që çdo klient të ngelet i kënaqur me punën që me punën që kemi këtu, i kemi parë dhe janë shumë të bukura. Do të ndalem pak edhe te Geri, i cili është inxhinier dhe punon jashtëzakonisht bukur me dru. Geri, më trego pak kur ka filluar ky si pasion për ty? Atëherë si pasion ka filluar rreth 7 vite më përpara, kur punoja me projektimin CAD/CAM për metalet. Rastësisht punova një material druri, dhe nga aty kuptova që druri është më i bukur, ka ngjyra, ka ujra, edhe aty lindi dashuria, do më thënë, për drurin. Pastaj, unë të materializuar e kam bërë për para 3 vitesh, ku kam një punishtën time të vogël, dhe bëj këto punime si që shikoni, këto janë një pjesë e vogël e punimeve, janë të minimizuara, pasi aq janë kushtet, janë të ndryshme, por si të bëhen si pas dëshirës e se cilit klient, do më thënë, se cili mund të kërkoj ngjyrën e rezinës. Do më falësh se të ndërpreva. Ju lutem, ma tregoni dhe njëherë foton për para, të parën fare, ishte një tavolinë që unë do doja të dija nga Geri se si e ke realizuar. Të gjitha këto janë punimet e tua. Po. Kjo ishte fotografia që doja të shihnim. Kjo është një tavolinë, apo jo? Po, është një trung i madh pemë gështenje, i cili është prerë në lartësi prej 70 cm dhe me një diametër 140 ose 150 mos gaboj. Është shumë e vështirë për të punuar, sepse puna më e madhe është transportimi, është pesha e madhe, duhen marë, duhen prerë, duhet kalohet në furë, procesi tharjes, duhet mbrohet nga insektet, që mos ketë insekte, do më thënë kur, sepse gjithë punimet përdoren në shtëpi dhe trajtohen për para në mënyrë që mos ketë insekte brenda, sepse drurit në natyrë është, kështu që në natyrë dhe do ketë insekte, duhet trajtohet. Edhe kjo është pjesa e parë e punës që është pjesa më e vështirë trajtimi. Pastaj nisën faza e përpunimit, e cila ka dhe vështirësitë e veta.
Do me thënë, ti merë porosin për lojnë që ata duan, e zënë tavolinën. Lojnë e drurit gjithashtu e përcakton klienti? Apo po, klienti, sepse drurit të ndryshëm, kanë gjyrat të ndryshme dhe urat të ndryshme. Do me thënë, liri është pak me i bardh, arra me erët, qershia, që është ajo mbajtësja verës, ati është pak me e kuqe. Do me thënë, e kombinojnë me ambientet e shtëpisë që kanë, në mënyrë që të vinë sa më bukur. Dhe të gjitha përpunohen njësoj, apo ndonjëra prej tyre ka një shkallë vështirësie më? Jo, kanë normalisht, sepse për shembull punimet me rezinë kanë edhe kohë gjatë, edhe përkushtim më të madh se sa ta punosh vetëm drurin. Domethënë kur i kombinon të dyja, rritet shkalla vështirësisë normalisht. Dhe sa më shumë produktet kemi në një produkt final, aq më vështirë është. Çfarë kërkohet më shumë dhe flish materialin që ti ke realizuar dhe do specifikoje sot që gjithë të vite ke punuar, mund tjetë një tavolin, mund tjetë një pasqyrë. Më shumë janë, ata që kërkojnë janë tavolinët, kryesisht tavolina mesi dhe tavolina ngrënje, që i përdojmë për shtëpia, por dhe për restorante, bare, ambjente të ndryshme. Tavolinët ta janë që kërkojnë më shumë, pastaj kemi dhe mbajtëset e verë, si që kam sillë këtu për dekoruar ambjente të ndryshme, qoftë zyra, qoftë ambjente shtëpie, kemi pastaj një tabel shahu, kërkohet shumë për personat apasionuar, karrike të ndryshme, kolltuqe, mund të jetë edhe kuzhina, që i kombinojnë shpesh herë materiale rezinë dhe druri, që duket sa më bukur. Kjo për shembull është rezinë, një pjesa e rezinë, po. Është rezinë dhe ka pigmente, domethënë kjo mund të bëhet ngjyrë kuqe, rozë, sipas dëshirës së cilit klient, po. Siç i kombinohet me ambientin. Pra, e zgjedh pastaj edhe llojin e drurit, madhësia është ajo që mund të jetë një vështirësi, siç the pak më parë, se për pjesën e transportit dhe trajtimit të saj. Që normalisht kërkon aparatura fikse ekas për këtë punë. Kështu që ti ke krijuar një mini fabrikë tënde për këtë proces. Le të themi një mini fabrikë vogël. Po. Dhe pastaj çfarë bën ti për ta punuar? Pastaj në bazë të proceset e porosisë që do kemi, do fillojmë po themi nëse do kemi realizimin e një tavoline të tillë, me përmasa të mëdha, se kjo është një e vogël, do fillohet me drejtimin e materialit, domethënë dërrasa do drejtohet, do çohet në spesorin i cili duhet të dalë i përfunduar. Pastaj kemi fazën e pastrimit, vendosja në shablon e gjithë drurit në mënyrë që të bëhet hedhja rezinës në rastin konkret dhe hedhja shtresës së rezinës sipas ngjyrës siç tham. Pastaj rezina ka kohën e vetë, në këto momente janë temperaturat ulta dhe duhet 36 orë për bërë procesin total të ngrirës komplet. Pastaj, pasi ngrinë, do i pastrohet e gjitha që të jetë në një nivel me materialin e drurit, bëhet pastrimi përfundimtar, bëhet dhe lakosja, do më thënë, me lakun akrilik që përdoret. Shpeshherë përdoren edhe me vajra që janë aposafa për drurin, për ta mbrojtur edhe nga insektet edhe për t'i dhënë ngjyra, domethënë pjesërisht punimet më të mëdha janë të bërë me llak transparent dhe japin po ato ngjyrë që ka druri, domethënë druri nuk preferon, bravo, nuk preferon që të lyhet me ngjyra të tjera të bardhë ose diçka tjetër. Është to janë ngjyrat e veta natyrale siç i ka. Thjesht i nxjerr në pa. Dhe aty është e veçantë, kam përshtypjen se ka edhe imitime të drurit siç janë këto që shihen përgjithsisht në mobileri, që emra tani nuk jam saktë. NDF-i, melamina, kupton që nuk... Po, që ka versione nga më të ndryshmet që janë më të lira. Po, normalisht, diskutohet, normalisht, sepse nuk kalojnë gjithë të proceset gjata, janë të prodhojnë në fabrikë. Përveç edhe punës artizanale. Normalisht, sepse këto do shëndërojnë të gjitha me dorë. Mua më pëlqejnë shumë fakt ato që janë në formën e ruajtur, siç pamë në tavolinën, po edhe disa pamje të tjera teksa po flisnim bashkë. Kjo çfarë është? Kjo është krevat bebi. Ah, po, si një hën. Shumë e bukur. Shumë e bukur. Po, kemi ndonjë gjë tjetër që mund ta shohim? Po, shqiponja jon. Aha. Vazhdojmë edhe me një orë të veçantë që e pamë edhe pak më parë edhe kjo shumë e bukur. Dhe dua të ndalem edhe një herë te kjo për pjesën e formës. Ti detyrohesh edhe ta ruash ndonjëherë formën siç e kanë. Patjetër, vetëm do bëhet një pastrim. Siç është në rastin edhe të verës, të mbajtjes verës, është ruajtur forma, vetëm është bërë pastrimi i jashtëm në mënyrë që të hiqen në papastërti që ka druri dhe ruhet komplet forma e saj. A e shikon klientin shqiptar, le të themi, sa vjen edhe më tepër të interesuar? Po, kryesisht e shikojnë se druri preferohet dhe është jep një ngrohtësi ambientit. Edhe e preferojnë shumë për
për dekore të ndryshme. Dekorin e pas ka fantastik vetëm për këtyre punimeve. Do të thënë ulliri, ajo janë ulliri. Është ulliri? Dru ulliri, po, dru ulliri. Do të thënë jemi këtu. Si kjo këtu, po. Një faqe muri bosh e zbukuruar në mënyrë perfekte me këto pasqyrat. Shumë e bukur. Dhe taljeret normalisht që janë besoj akoma dhe më të veçanta si punime. U kënaqja duke i parë të gjitha këto. Janë profesione që nuk e di nëse ju i keni trashëguar në rastin tënd, ka një lidhje familjare? Jo, unë nuk kam një lidhje familjare, thjesht nga pasioni, po nga shkolla inxhinieria e lidhur bashkë me këtë, janë të lidhura. Domethënë është kthyer pasionin profesion në rastin konkret dhe Dhe jam ku ka dalë që t'im plurës në fund në çdo aspekt. Ne do të bëjmë një pauzë tjetër publicitare, kthehemi pas pak, vijoni që ndroni me ne. Rikthehemi në shije shtëpie. Tani do ta shtrim bisedën në fakt në një krahasim. Do ta kthejmë në një krahasim pasi jemi njohur me pasionin e secilit, me punën e shkëlqyer që bën. Do të krahasojmë atë çka është të arsimuarit dhe të marrit një diplomë dhe të ndjekurit ndoshta një punë në zyrë apo të bërit artizanat zejtari. Në biseda me artizan nga më të ndryshëm, ndoshta mund të jetë dhe lloji i punës që ata bënin, ata që janë disi më të mëdhenj, pra më të vjetër në moshë dhe në profesion, kam marrë përshtypje në ato çfarë un kam takuar, në ata që un kam takuar dhe ata që kam njohur, përshtypje të tipit këto lloj zanatesh po humbasin, duke nisur që nga qeleshbërësi, që nga dikush që bën qilima apo këpucarët, nuk e di, mund të mendoni pafund, njerëz të cilët përdorin duart e tyre për të krijuar art apo për të bërë punë. Po në aspektin tjetër, jo me kompjuter, pra të lodhjes fizike dhe të artit krijues. Tani, unë duhet të t'ju pyes juve, e nisim pak me Reimonën edhe e vazhdojmë aty ku ajo ambicia saj ishte e gjallë. Pra, ti më the kam ambicie për punën që kam zgjedhur, po mendon se zanatet nga ana tjetër janë drejt zhdukjes, apo ato gjithmonë do të gjejnë vend për një arsye që ma thuaj ti, pra mendon se kanë shpëtim? Mendoj që normalisht kanë shpëtim, ka shumë njerëz që mbase nuk e kanë kuptuar ende atë prirjen e tyre, po nga ana tjetër pjesa e ambicies nuk të le që ta hedhësh poshtë edhe anën tjetër të medaljes. Unë personalisht kam shumë ambicien në profesionin që do ndjek nesër pas nesër, sepse aktualisht jam akoma studente, vitit 5, kështu që do doja shumë të mbaja të dyja, po në fund ditës janë ato përfitimet cilat do vendosin, qofse kjo gjëja i te kalon përfitime që mund të japi profesioni që unë kam zgjedhur studioj, normalisht do fokusohem më tepër aty. Nuk e di me atë çfarë merr mbrapsht, të grujsh me para, nëse ke fitim patjetër. Normalisht është me cikël jetës ai, kështu që ti do shohësh atë që të përmbush më mirë. Për momentin u bë viti 5 që mua çdo e ardhur më vjen nga kjo zanati, kështu që do të thënë është fitim prurës. Normalisht është fitim prurës. Kjo është një gjë tjetër pozitive pjesës zanatit dhe mendoj që vlerësohet shumë, sepse nuk do ishte fitim prurës nëse nuk do vlerësohej. Patjetër. Janë të pakët njerëz që merren me zanat. Unë do doja shumë të njihja që të gjithë në mënyrë që të ndihmonin njëri tjetrin, sidomos Brezion. Brezion është shumë i prirur drejt teknologjisë, kështu që zanati mendoj që nuk e vlerëson ai shumë. Në fakt kjo është një gjë që unë për shembull e kam vënë re me brezat e rinj, janë gjithmonë në kërkim të atyre degëve të së ardhmes, se zakonisht janë në informatika, inxhinier, gjëra që lidhen me kompjuterin. Po. Nëse mund ta them kështu. Dhe duket sikur këto pastaj quhen pasion. A funksionon? A mendon se është kështu? Unë shumë mendoj se është se unë e kam të lidhur, domethënë, profesionin me pasionin. Edhe në këtë rast nuk mund të shkëputem nga njëri për të kaluar tek tjetri dhe janë të lidhura bashkë ngushtësisht. Sepse shumë përprej produkteve të mia, unë duhet i dizenjoj dhe klienti duhet i shohë se si do dalë në 3D. Për të qenë sa më i qartë dhe për ta kuptuar, për të ndryshuar diçka që nuk i pëlqen, për ta modifikuar, për masat e duhura që të jenë në përshtatshmëri, po në përshtatshmëri me ambientin që ka, me renderat të ndryshëm, domethënë duke i vendosur ato.
Kështu që i kam të lidhura, nuk mund t'i shkëpush njëri nga tjetri. Ke zgjedhur degën e duhur, po themi. Trifon, nga ana tjetër, për ty si do t'jetë? Si është kjo balanca, le themi? Se me zanatin ti përveç se po fiton, përveç se po kënaqesh, po lidhesh edhe me personazhe shumë të njohur, po thonim, gjatë publicitetit. Kështu që edhe kjo bota e VIP-ave të ka ndihmuar deri diku. Po, më ka ndihmuar goxha në suportin që më kanë dhënë. Është një benefit për mua, edhe pse në një farë miqësie, kur kam zbulu talentin tim, ka një qënë gonxha mbështetje për mua. Edhe pse si pasion, benefitet që më ka sjell janë gonxha të mira për të ndihmu veten rreth nevojave të mia, domethënë. Edhe pse mua më pëlqen jeta e shtrenjtë, do të them. Edhe pse arti që bëj më sjell goxha përfitime, kjo më bën që ta mendosh edhe dy herë atë pjesë. Ta mendoj dy herë që ti përkushtohem sa më shumë kohë të jap në gjithë përkushtimin tim rreth ideve sa më kreative, rreth punës të vit duke u lartësuar gjithmonë edhe më shumë. Ke në një projekt të ardhshëm që e ke me shumë përkushtim, stres? Kam një projekt që e kam filluar tashmë, edhe në shpjes e një arti modern, edhe është për një personazh goxha të njohur të televizionit, por që do ngelet surpriz, do me thë. Nuk të nga të sojmë, ose... Do ngelet surpriz. Se prishë surpriz, a i të pasaj. Do me thënë është një surpriz që një personazh i njohur për i bëndikujt, apo si? Është surpriz për një personazh të njohur. Për një personazh të njohur. Kur do publikohet, do... Ta kuptojmë kush është. Do jepen më shumë shpjegime nga fotot edhe nga... Është surprizë e bukur? Do emocionohen të gjithë? Po, besoj po. Unë e dije, mërin e mora vesh publicitet, nuk e them dot. Edhe kjo është një benefit shumë i madhë për mua, edhe pse e nisa do me thënë nga hiqi shumë të afërm, ma di edhe familja më thoshin, fokusohu të shkolla, sepse nuk ka të ardhë me kjo punë, nuk mund të kryosh të... Nuk mund të kryosh të ardhë me gosh dhe me pemë, kupton? Mund fokusohu të shkolla, të bësh një jurist shumë i mirë, të bësh avokat, noter, të bësh diçka në profesionin tënë. Edhe po thuaj se që të gjithë i kam patë kundër. Kur i them, madje... Po të fa këtë, anë, si është reagimi e tyre? Edhe... Po shonë që ki këtë sukses? Qëfar ka patur tjetër, po? Madje edhe, kur prezentohem, thonë, me qa merësh, kryesisht, përgjithisht me stringartë, edhe nuk është se e njojnë. Nuk e njojnë, të emër. Edhe kur jashtë me gosht, me pe, me gjithë atyre, edhe prapë thonë, o djallë, fokusohu të shkolla, sepse nuk të jep të ardhme. Edhe, pase kur e shikojnë nga afër, ose kur e shikojnë në përmjet postimeve, thonë, wow, ja bëjnë, po ti një ke artist më djallë. Pra, kjo kota artit, kjo artisti, a flërsohet se duhe, u ashtë përgjën shumë e dy element, thua me gosh, me penjë. Do përshkrim. Sepse nuk është i njohur kjo lloj arti, do me thënë këtu në Shqipëri, kur ju thua personave që të pjetën me qanësh me string art. Dhe string art është lloj artit, varg arti nga Shqipja, lloj arti që unë punoj. Edhe përgjithisht nuk e njohi, ndaj edhe e thonë kanë këtë përshkrim. Po sot janë njohur akoma më shumë edhe të tjerë. Pa tjetër që ju keni dhe rjetet sociale aty ku ju e prezentoni këdo me artin tuaj. Faleminderit të gjithve. Faleminderit që ishit me ne. Faleminderit. Faleminderit edhe ju, të nderuar televizionistë që na ndoqët. Ju uroj një fundjavë të bukur dhe takohemi ditën e hënë bashkë. Faleminderit.